Krahas ekspertëve shqiptar në zbardhjen e vrasjes së Klodian Rashës, Prokuroria shqiptare ka kërkuar edhe ndihmën e ekspertëve të huaj. Ky është një ekspert gjerman i cili ishte i pranishëm e ditë më parë në mbledhjen e përbashkët, që u bë në Prokurorinë drejtimin e prokurorit Ardian Braho. Për rreth 3 orë përfaqësues të SHÇBA, ku ishte i pranishëm dhe kreu i saj Muhamet Rrumbullaku, si dhe ekspertë gjerman kanë analizuar gjithë konkluzionet e ekspertizave të mbërritura në lidhje me mënyrën e vrasjes së 25 vjeçarit. Si dhe kanë marrë përsipër të japin një ekspertizë më të specializuar, sa i takon armës së gjetur në vend ngjarje për ta dërguar edhe në laborator më të fuqishëm në shtetin e tyre. Kjo përgjigje e cila pritet të vijë së shpejti do të finalizojë edhe punën e prokurorisë e cila do e dërgojë dosje në gjyq për Nevaldo Hajdarin me akuzën përfundimtare. Pjesa më e madhe e ngjarjes është fiksuar nga kamerat e sigurisë, por e paqartë për hetuesit është gjetja e armës pasi vendi ku ajo është gjetur është e pambuluar me kamera. Për të konkluduar se kujt i përket ajo dhe rrethanat e gjetjes së saj, aktualisht hetuesit janë fokusuar te provat shkencore që ka pistoleta. Fillimisht ajo u mendua se i përkiste 25 vjeçarit, por nga kshyrja e deritanishme ka rezultuar se nuk janë as gjurmët e viktimës dhe as të autorit Nevaldo Hajdarin.